والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين اللهم افعلن درين صلوات والسلام على محمد صلى الله عليه وسلم Familia să fie cândași meșocare dhe gjithë ummetit e ti dhe në ditën e gjikimit. Sot do të vazhdojmë me disa terbije, me disa etika, regula që duhet mi pas muslimani me sifirin edhe iftarin. Sot do të folim për sifirin edhe për iftarin. Disa mesele të cilët janë të rëndësishme, të cilët janë pjesë për përbërëset e Ramazanit, të cilët do të janë shumë të rëndësishme për atë se Ramazani jonë a do të filloje saklam dhe a do të mbaroje saklam. Ne kina folën dhe rishtash për mbrendin e Ramazanit. Shtash do të folën për filimin e Ramazanit, për filimin e ditës e Ramazanit dhe mbarimi i ditës e Ramazanit. Ramazani fillon me sifir. Kjo është regulli Allahut Azza wa Jall që prej natës së parë para se të mojmë Ramazan duhet më qunë me majtë sifir apo me hangër sifir ma mirë thamë. Edhe kish sifir pasi që është ibadet dhe është sunet i Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i ka ato regullat e veta, i ka ato parimet e veta të cilët çdo musliman i cili ka njët për me majtë Ramazan duhet mi pas parasysh, duhet t'i ketë parasysh disa tërbije regulla me që kanë të bëjnë me sifirin. E para është në sifir, është prej sunetit të Muhammedi s.a.s. që të hatë diqka. Bile, mos ma shumë një bardakuj me pi. Bile, mos ma shumë me pi një bardakuj. Kështu kanë thonë ulemaja, edhe këtë fjalë e kanë argumentu me një hadith të pejgamberit s.a.s. Po pse është tonë kretë kjo? është tonë që muslimoni mund që mund sifir. Së është mirënësi se sa do të hanë. Mirënësi është aji që në sifir mund që, edhe qka me hongër, diqka për me qunë vend, sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po në kofta jo edhe një bardakuj, që qënë një salet, ama qka, mos elen pa hongër diqka, mos elen pa e qunë vend, sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për që thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, faslu ma bejne sijamina, wa sijami ehlil kitabi, eklet e sehur. Thot dalimi mes Ramazonit ton dhe Ramazonit të ehlil kitabit të jahudive dhe krishterve, thot dalimi mes Ramazonit ton dhe mes Ramazonit të ative është se thot ne musliman qomin sifir. Edhe jahudit, edhe krishtert mojnë Ramazan, ama qka ata nuk kanë sifir. Ne musliman mojnë Ramazan me sifir. Që do me thonën, a i cilë e manë Ramazonin pa sifir ju kanë gja krishterve dhe jahudive, e kalonë sënitin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe me këtë gjo, ai se ka dallu veten se është musliman, se ka dallu veten se është të majtë Ramazan të muslimanëve. Edhe çka me këtë punë, me këtë gabim, ju ka gja Ramazanit të krishterve dhe jahudive. Për çfarë ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dallimi mes Ramazanit ton dhe Ramazanit të ehlil kitabit është që ne musliman çomim sifir, edhe hom sifirin. Edhe këtë ka përmendin eklet e sehur, e ka përmendin dhe tëtë shqipi bje prishja. A kini po, dë njerë në thëjna ham buk, dë njerë thëjna e prishim. E prishim rrenin e bukës. Si prishit rrenin e bukës, me një goj buk. Një goj buk, një bardakuj. Kjo është prishja. E këtu ka ordin eklet e sehur, nuk ka thonë eklu sehur, ka thonë ekle. Ekle do me thonë me hongër, me marë me hongër një goj. Një goj buk, si themin e. Kjo është dhe më dhe në sifir, mu qumë me hongër vetëm një goj buk e ki qumë në vend sinetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tërbija e ditë që ka të bëjë me sifirin, është që së paku me pi edhe një bardakuj. Thotë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të seharu, wala u bijuratin min ma. Thotë hani sifir, bile thotë me një grusht uj, bile me një bardak të vogël të ujit. Mos ma shumë bile qatë. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ni'ma as-suhuri aklat at-tumur. Thot sifiri më i mirë është me hongër hurma. Thot sifiri më i mirë është me hongër hurma. Edhe kjo është domethënë edhe një sunet tjetër i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që ne sifirin do të thot ta ham me hurma, ta kalim me hurma.
Edhe kjo është njëna prej suneteve që ne ta kemi parasysh që si firë me hongër bile pak, që do me thonën, bën me hongër edhe buk, bën me hongër edhe jemek, po ne përthemi mos me lunën pa hiq. Pse han dë njerë ma shumë, nuk prishpun, pse han dë njerë jemek, nuk prishpun, pse han buk, nuk prishpun, po ne themi sunetës që si firë, kemi uj, kemi hurma, kjo është minimumi. A bën diçka ma tepër, bën, nuk prishpun. Tërbija e ditë, është që si firin me evanu. Është që si firin me evanu. Pse për them me evanu? Se nuk ban që si firin me hongër në ora 12, edhe me ra me flenjt. Edhe më quma sa ne për sabah namaz. Ja, por se sunnet është që njerëzit muslimant më quma si firë. Për këtë që a këtët për nga meri s.a.s. Ua akhiru sehur. Thët edhe vanone si firin. Edhe kjo ka ardhën në formën e emrit, urdhënit. Ka dhënë urdhën, ka po emrë që si firin me hongër më vonë. Pse? Pse si firin e ka kohën e vetë caktume. Edhe kjo ka mbetë që muslimat këtë kohë ta praktikojnë qonë, ta prishin gjumin. Pse? Për me qumë vetë sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Që me një vetën që u ka qumë me majtë si firin. Që u ka qumë me bo hazërdhëkin e agjerimit të ditës e Ramazonit. Se për ndryshe, do të kishen agjerimi Ramazonit pa kuptim. Edhe kjo është do më thonë qëllimi tjetër që si firin me hongër vonë, në vaktin e vetë. Sikur se çdo namaz e ka vaktin e vetë, e njëjta gjë do ndodh edhe me si firin, që kjo do të thotë ibadet ta ketë edhe vaktin e vetë të caktum. Për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka mësuar sahabët dhe ju ka thonë, kur cire e zoni Bilalit, ta dini se është të cire e zoni Bilalit pa një vakti sabajt. Edhe ka thonë, hani buk në atë vakt. A më ka thonë, kur thire e zoni i Abdullah ibn Mektumit, ta dini se më ka hi vakti sabajt, s'ka më me hongër bukë. Për që atë kone për nga mirë, sa sëllëm, di sahabe kanë thire e zonin. E ka thire njërin e zonin, Bilali radiallahu anhu, ditin e zonin e kanë thire, Abdullah ibn Mektumit, që a kone dhe tëtë pasin, nuk ka pa. E ka thonë për nga mirë, kur thire e zonin i Bilalit, ka thonë mujni me hongër, arra bukë. Deri sa cire e zoni i Abdullah ibn Ummi Mektumit. Kër cire kje e zoni dita atër, du t'i thoni stop, ahjes edhe pis. Tërbija e tretë është që në sifir mos me tepru me haje dhe me pije. Duke u bazu në jetin kër amur për thotë Allah azza wa jalla, kulu washrebu wala tusrifu, inna Allah la yuhibbul musrifin. Hani edhe pini, ama mos e teproni, mos e nxerni në fundin, se Allahu nuk i don masrafxhit. Nuk i don ata të cilët e teprojnë dhe bëjnë masraf në haje dhe pije. Apo në gjona tjera, përgjithësi masrafi është i ndalum. E njëjtë vlen edhe me sifirin. Pse kanë thonë ulemaja? Ka thonë këtu ka hikmet. Hikmeti është se muslimoni i cili e ngop barkin me sifir, atëra nuk ka mendi lezetin e Ramazanit. Se me të bu potere zorët e barkit, kjo është knaci. Se kjo të ndodhen, pse? Pse i të bu i badet Allahum azogjen. Edhe këtë muslimoni kër e ndin në realitetin e Ramazanit. Se sikur se dikush dhe të të mare dhe të haje sa nuk bënë sifir, atëra i barkin e vete ka bo, qka? Rezervar buke. Edhe i ka rezerva, do me thonën, me majtë Ramazan edhe një ditë edhe dy ditë më tepër. Edhe kjo nuk ka shtërbije për e Ramazanit. Pse? Për shak se muslimoni në sifir, hanë sa është normalja. Bile e mira e të mira vështë që më hungër pake, jo shumë. Që me ndi dhe të datë knatësin e Ramazanit. Edhe kjo është do me thënë kulminacioni i këti agjerimi, i këti i badeti. Pse është do të kalëm disa regula që kanë të bëjnë me iftarin. Që kanë të bëjnë me iftarin. E para për tëve është që iftarin të mos e ha para se mi një koha iftarit. Por se që kanë dohë, duhet me bo hazër hajen edhe pijen, edhe me pritën thirrjen e ezanit. Me pritën thirrjen e ezanit. Edhe ai cili e prish iftarin, apo çel iftar, para se me thirrë ezanin e akshamit, me bo këtë me qëllim, i shkon batil agjerimi këtë ditës. A më hoqë 5 minuta para, 1 minutë për para, nëse e ban me qëllim, pse s'ki sabër, tu ka prish Ramazani i kësaj dite, nuk ki Ramazan këtë ditë. Pse? Pse dhe tëtë nuk e ki praktiku regullin e perendimit të dilit, se muslimonit du të me frit me perendu dili, apo me thiren e zoni i imamit. Këtu shka ndodhe një gabim tjetër?
Gabimi është se disa e marën edhe e qelin takdimin, ama nuk e prit e zonin e hoxës. Ja, iftari duhet mu qelin me e zonin e gjamiave, me e zonin e minareve. Për vetë se ku nuk ka e zon, ku nuk ka minare, ati ban me qelin me imsakie, ban me qelin me takdim. Pse pse ati nuk njët e zonin? Ama në vendet ku ka e zon, nuk ban ne me filozofu. Me thonën, unë e kam saatin e Zvicrës edhe ta mam e kam, ka një vakti. Hoxhën e ka zonë gjumi, apo priton, apo dërisa tipen, apo shkak. Ja, nuk ban. Duhet me prit me thirë e zoni i gjamiës, e zoni i minarës. Edhe iftarin duhet me qenë me e zonë. Tjetra, nuk ban me qenë iftarin, ati ku njët e zoni, me e zonat e televizorave. Ja, prap se prap duhet me thirë e zonin e gjamiave. Pse? Pse hyrën e kohës së namazit nuk e kalzon televizori, për e kalzon minarja, e kalzon e zonin. A ban me e falë namazin me e zonin e televizorit? Ja, du të me thirë hoxha në gjamin, minarën. Ka regula, ki din, do të ka parime. Për qatë për nga mesa së nëmë ka thonën, hani edhe pinin shifir, me shka? Me hyrën e kohës, ja ka thonë, me e zonin e Bilalit. Masani ka thonë, kur cire e zoni Abdullah ibn Mektumit në dërbrejni, nuk ka darë me thonë, ju din një këshirë një vaktin edhe sen. Këtë janë regula parime fetare, të si të rrëdhin prej sunetit e pengamenit sasem. Nuk jam të thonë prej kristejme. Këto janë dhe të sunet, të si të na du të me pas parasysh, edhe janë regula që kanë të bëjnë me Ramazanin. Edhe rasyshën e përmenjë dhe hadisin e Bilalit edhe hadisin e Abdullah ibn Mektumit. Qëta kemi parasysh se Muhammedi sasem e msabdi ju ka thonën, edhe pse aty janë konë dishëm, akon e Bubekri gjallë, akon e Omeri gjallë, akon e Othmani radhiallahu anhu gjallë, akon e Alia radhiallahu anhu gjallë, sahabët plot tjere, Borejra, Ibni Abasi, Ibni Mesudi, Ibni Omeri, këtë sahabë janë konë këto ulema. Ama shka, ka thonë në njumë, në shqitni men, për shka pritni e zonin e Bilalit, pritni e zonin e Abdullah ibn Mektumit. Kidin ka regula dhe parime. Ati ku ka e zan e prejsim e zonin. Po u vanu hoxha, u vanu kina me prit, e zoni pritet. Pse? Pse e zoni e ban që të ketë rënd në të umet. Se sikur se ta prishmi rëndin e zonit, atër ti ki me qelë me imsakije, unë dhe qelë me televizor, a qelë dhe qelë me erën, ki qelë dhe qelë me alësatin, a qelë dhe qelë me më të vëjën, ketë ndryshë ndryshë. Ki qelë i fundit dhe qelë me e zonin e gjamiëve. Qka ndodhë? 5 iftare, 5 vaktet me një vend. 5 vaktet iftareve kanë menadon me një vend. E ke prish rendin e agjerimit, e prishat dhe të tërtibin e Ramazanit. Për këtë shak ju thamë, që e zonin, dhe të takimi parasysh të apërcidin dhe që iftarin ton dhe të me qenin me e zonin e gjamiëve. Ati ku ka e zan, ku nuk ka e zan, atër e qenmi me televizor, e qenmi me imsakije, me takvim, kështu me ratë. Atër dhe më thonë nuk prish pun. Edhe këtë pova thamë që ne këtë nimet nuk ja din vlerën. Këti nimetit nuk ja din vlerën. Se sikur se disa gjemati që vinë në përgjamiet e tona që janë gurbeqar, me i vetëm, pse kini ardhën, vallahi dhe të ku mardhën se s'ka e zanë për iftar. Ka ardhën 3.000-4.000 km larkë, pse aj ku punon atje në Evropë nuk ka e zanë iftari. Të së ndik në atësi Ramazoni, pse s'ka e zanë iftari. E në të cilët e kemi këtë e zanë, gjdo 5 metre, të mos se respektojmë nuk në ka i je. Por se, kemi tërbije dhe regula në jetën tonë që iftarin të qelmi me e zonin e minare dhe me e zonin e gjamieve, masi që i kemi. Kur të hupin, atër kina me filozofu. Ama diri sa i kemi e zonat, kina me u bohë të abi e zonat. Tjetra, është që prej sunetit e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam me përshpejtu iftarin, mas me vanu iftarin. Sikur se kështo. Kur thotë e hoxha, Allahu Akbar, Allahu Akbar, a thirë e zonë e këshonë, Bismillah, e shtin hurmën në gojë, e shtin bardakin e ujtë në gojë. Edhe ndërkohë e përsërit e zonën e muezinit nëse da. Ama jo ti e zonë i anis me thirë, ti e nësë më teket me nisë me bu doa. Vakti i doa së është para se me thirën e zonë. Vakti i doa dhe para iftarit është para se me thirë e zonë. Si thirë e zonë, nuk ka më më abet, nuk ka më doa, po që ka bëmë, Bismillah, e merë urme në shtinë gojnë tonë. Pse ki e zani cili tha Allahu Akbar, Allahu Akbar, do me thonë, nisë habuk, nisë pi uj, nisë qële iftare.
E nga qëka i themi kadalese edhe pak ka vakt. Kadalese alo që i shive une. Kjo është vezvese i shejtanit. Se tire e zoni i gjamis. Nuk ka më shive, nuk ka më vezvese, nuk ka më prit. Por se mu njerë duhet me nisën me qenin iftare. Thot për nga meri së nëndare. Sëllem. La e zalu nasu bihajrin ma aqgjelu në fudhur. Thot njerëzit janë në fejtë të mirë dhe në fejtë të drejtë. Deri sa e përshpejtojnë iftarin. Deri sa nuk e vanojnë iftarin. Pse? Pse është zanat i jahudive që ata me vanojnë iftarin. E na muslimat nuk ju përgojmë atime. Se jahudit Allah i malkoft. Ata e kanë tradit që mësi ti e vakti iftarit të ata, ata nuk qenin iftarin. Por çka thënë? Edhe pak në depritin. Ato thënë edhe pak kina me brite dhe nuk qenin iftarin. E Muhamedi s.a.s. për mi kalzu metet e vetë. Pse ka boket? Se në Medine ka pas jahudi bashkë ka njëtu me muslimat. Deri sa ato e kanë bo belana dhe i ka përzon për nga meni sa sënë. Ama një kotë gjatë, në Medine ka pas jahudi, ka njëtu bashkë me sahabët. Edhe për nga meni sa sënë mi kam su, ju ka thonë, ju ne muslimat, kur të në thire e zoni, mu njerë du të më ngërbuk, mos bomi si jahudit, mos ju në gjajmë atinve, që na ta vanojmë iftarën. Edhe ka thonë, muslimat janë në khajrë, janë në bereqet, derisa e praktikoj sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe kjo është një tërbije që ne duhet më mësu, do të thotë edhe familjarëve ton, edhe vlatëve ton, që si ti rezoni namazet të akshamit, më njëherë me bo bismillah edhe me çelën iftarin. A duajën e iftarit e bën para se me thirë rezonin. E bën para se me thirë rezonin. Por se kur ti rezoni thu bismillah, e merr domethënën e shtin hurmën në gojën tënde. Qetra thot sahabiu për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, "Kana la yusalli al-maghrib hatta yuftira walau ala shubbati min al-ma." Sot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pas zanat dhe tradit, që mos çeli, që mos ta falë namazin pa çeli iftar. Që do me thonë e ka vanu edhe namazin për me çeli iftar. Dhe ka kaltu se kur ti rezoni akshomit, ma i rëndësishëm është me hongër iftar se sa me falën farzin. Pse? Pse kjo është ibadet mahsus. Ibadet i caktun, husus i ibadet, i veçant, një muj. A banë qera vakte, kur të vere vakte i falës e namazit, ne të jena kadalën e kina pun tjera, masën e dhe formi, jo. Tjera herë në jashtë të Ramazonët, si ti rezonë, e formi namazin, më njerë. A ma në Ramazan, ja. Në Ramazan, hëmë iftar njerë, masën e e formi namazin. E qelmi njerë iftarën, masën e hëmë e formi namazin. E dikush hanë ma shumë e falet e masanej, do më thonë e vazhdojnë jetën, e dikush hanë pak falet masanej e vazhdojnë bukën, aja është më punë ati. A më më rëndësi është me qelë iftarën njërë, masanej do më thonën me afilu falet së namazet. Qetra tërbije që është që dhe tëtë muslimani me qelë iftarën me hurma, është së neti për nga meri sëllallahu sëllem që iftarën me bo me hurma. Që me marë një kokë hurë me pasë si cëdhe i përpara, edhe iftarën bismillah me nisën me hurma. Sot për nga meri sa sëllëm, kene i dha kene rrëtabu lem juftir illa ala rrëtabi, wa i dha lem jekun rrëtabu lem juftir illa ala temri. Thotë sahabiju, e ka pasë zanat për nga meri sallallahu alaihi wasallam, kur të sofrën e ti, kishte hurma të njoma, hurma taze. Pse ke qelë ke iftar me hurma taze. E theke, kur nuk kesh hurma taze, qel ke iftar me hurma bajat. Për qatë rrëthap, arabisht do në të thotë hurma të njoma. Ua temru, do me thonë hurma e cida është pak maj vjetër. Hurma e cida u ka tha, u ka bo, do me thonë nëshif. I thënë është tha. I ka hup longi, i ka hupën, do me thonë ajo taze lëki. A qa ka po pengameri sa sa me ka pas zanat, ka pas merak. Që kur kese hurma taze, qeli iftar me hurma taze. Kur s'ka pas taze, ka qeli, do më thonë, me hurma bajat. Idha kena hadukum saima, fe ljuftir ale temri, fe ille me gjithi temre fa ale lma, fe inne lma e tahur. Thot për nga meri, sa selem, kur dikush për juve të mahe Ramazan, ne qeli iftar me hurma. Nëse nuk ka hurma, atër ka thonë, ne qeli iftar me uj. Edhe këto është një meselë tjetër, që është ndodhë një keq kuptim. Të disa njerëz edhe përshka këti keq kuptimi e kanë lomën sunetin e pejgamberit sa nuk qelin iftar me hurma. Kanë ardhur disa kanë thonë se ai që i cili qelin iftar me hurma duhet me paguajt fitra më shtrenjta. Kjo nuk është e vërtet. Kjo nuk është e vërtet. Ai që i qelin iftar me hurma edhe ai që i qelin iftar me mish i kanë fitra të njëjta. Nuk ka dallim. Për vetëm nëse është mazengin apo ma fukara apo i mesëm.
Ne do me thonë, populatën ton i kemi tre kategori. Kemi fukara, kemi të mesëm, kemi zengina. Ai zengini e hurma, ato fitrat e shtrengta. Pa ma parasysa që liftar me hurma, që liftar me uja, po që liftar me diçka tjetër. Po edhe i cilë është, dhe më në deregjën e të mesmës, nëse qëllë a iftar me hurma, a i su ka bu zëngim se ha hurma. Nuk është bu zëngim, për çka a i me hurma të ka qunë vend së rejtën e pengamberit sasar, kur gjo ma shumë. Kështë që nuk do me thonë se a i cili qëllë iftar me hurma, se du të me pagujt fitra ma qëtrejta. E disa që ka ndodhe janë frikë prej kësaj, se kanë mi dojnë fitra të shumë qëtrejta, edhe qka e kalonën së rejtën e pengamberit sasar, e mëse vepik kësaj. Kjo është keq kuptim. Nuk është e vërtet, dhe se fitrat i ka çdo kush sipas pasurisë që e ka. E jo sipas ushqimit që e ha. Se dikush është koprac për shembull, është i thjash. Është zengina mos i thjash. Çka kanë? Han iftarin, domthonë si me kon fukara. Ama kur vjen vakti fitrave, ne vetë intereson atë që ka hungur. I themi dysh me dhon fitrin e zenginit. Edhe pse ai ka hungur domthonë buke kas, këtë Ramazanin. Ki qetri është mesatar, ama mashallah, zemër gjon, ka qef që familjen e vetë të nderojë dhe të respektojë në Ramazan, shkon në vablen në Ramazan këtë mirat e dynjos. Edhe pse, elhamdullah, në Ramazan, edhe ai cilë është zëngin, edhe ai cilë është fukara, edhe ai cilë është i mesëm, Allah, këtëve është të vëllon. Këtëve është të vëllon, e njëta plat, edhe në Ramazan, edhe jashtë Ramazanit, ama në Ramazan, sofra, mashallah, ras, këtë mirat ne ka dhonë Allah. Edhe çka bëjmë na? Sebe piksoj i hekmi veç hurmat. 100 dinar kushton një kuti hurma, edhe me hong për dit ka një hurm, një kuti do të të nëse nësos një muj Ramazan. 100 dinar. Nëse jeni 5 antar, në shpi 500 dinar, i blejmë 5 kutia hurma, edhe për çdo dit keni mundësi me qënës vend sënetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Për kitë Ramazanin, mjafton një kuti. Edhe për këtë sebeb, nuk ban me lonë ma shpine sunetin e pejgamberit sa sërëm që iftarin të bëjmë me hurma. Një kokë hurme han, edhe më sëni vazhdojt me jemekin moshimin që e ki para vetës. Tërbija tjetëra që mos të prejmë, mos të bëjmë masraf në sofrën e iftarit. Pse imi të hundë, zdo me thonë se dhe tëtë edhe barkë është qatë shumë i hundë. Ta dini fort mirë se syni është maj hundë se barkë. Sini cilë është shumë i vogël, i cilë nuk hanë kur gjonë, është maj unë se barke. Kështë e ka kryu Allah Azza wa Jalla. Edhe për këtë shak, ne i fësin du të me majtë në Ramazan. Me bo, ushqim atë sa ka nevoj. Jo pëse imi të unë, do më dhënë të bëjmë ushqim sikur me bo darësëm. Por se qka, ta dini fort mi se në Ramazan hatë ma pak sa jashtë Ramazanit. A masrafin Ramazan bëhet ma shumë se sa jashtë Ramazanit. Kjo është vezvesin shejtanit. Kjo është, do më thëmë, se sinin e mashtran. Por se ketë, do më duhet që ne të cëtë jemi përgjec domaqinat shpijave, duhet mi thonë domaqinkave që jemekin me vëmë me karar. Me bo me karar. Se nëse në Ramazan hamë një të nxere, jemek të adim se nëse jeshtë Ramazanit të hamë një të nxere jemek, në Ramazan asë gjimë se nësosku, edhe pse jemi shumë tund, nuk e donë lukëthi. Se ki majtë 16 satë, 15 satë Ramazan, se donë se pranon organizmi, frinjët më njerë. Për këtë shak duhet me bo ushqimin, jemekin, me karar, që mos shkohë e zjanë, për shak se kina me dhonë gjevab për atë masrafin që i kemi bo. Tjetra është tërbije që në Ramazan para iftarit me bo dua, me bo lutje. E jo para iftarit na hije zia me bo muabet, e me bo gjibet, e me bo thashe thame. Nuk na ka hije. Por se kohën para iftarit duhet me shfrytzu me dua, me lutje. Pse pejgamberi sa selam ka thonë se dua që bën para iftarit është koha ku pranon duat. Allahu azza jalli pranon duat, i bën kabull që janë para iftarit. Edhe duaja para iftarit nuk është farz me kohën arabisht. Bën me bo edhe shqip. Që me thonë Allah mi fal gjunat, mi fal gabimet, ma bën kabull Ramazanin, mi jep imër shëndet ta kry Ramazanin. O Allah, mi jepi të mirat e kësaj dunjoje, largomi të këqija të kësaj dunjoje dhe të këqija të hajretit, ma ban nasib xhenetin, ma ban nasib që mos i ikur në xhehenem. Këtë këto dua ban një bojë dhe shqip. Edhe qka të dushman ato në ban në dua? Qka të kesh nevoj? Nuk është marë me bo dua Allah të zënë që me thonë me të bon nasib me blen një kjerë, me të bon nasib me blen një shpi, me të bon nasib me të largu një smundje, me të bon nasib që Allah të zënë me të pajtu me dika. Qka do që ki nevoj? Qoj durt, ka qele dhe bëndoa. Lutë Allahum, subhanahu wa ta'ala.
e fundit është në Ramazan me vazhdu tërbijen dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem që me thirë njerëzin iftar. Pse me thirë njerëzin iftar? Sepse thot pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem men aftara saima felehu ajruhu. Thot kush i jep iftar një Ramazan nis e ka fitu sevapin e Ramazanit të ati. I ki thirë një iftar 5 veta e ki fitu sevapin e Ramazanit të 5 vetave. Komplet, e ki marrë edhe sevapin e atim dhe. Pse, vetëm se ju ki thonë, hajde burum hani anë iftar të na. Ketë pse pa i përmendi, se kjo si sunet ka qenë prezente të na. Edhe elhamdullah është të vazhdu. Ama në kohëve të fundit, për shak të luksuzeve të shumë ta që i kemi në shpijat e tona, për shak se kemi bërë ka 10.000 euro, 20.000 euro kuzhina, e kemi bërë ploçka shumë të strejta, e kemi bërë kauqa shumë të mira, e astadën e bukës e kemi bërë 5.000 euro, qka na thojnë gratë, moni të se ma prishin kuzhinën, ma grithin ploçkan, ma thëjnë tanjirin, ma prishin kompletin, edhe na e kemi nërë misafir dhe këtë. Tut mi me shku me cu, tot mi me pru misafir të shpia se dëna e thejt ta njërin 1.000 euro, dëna e prishe lugën 200 euro, kujtë diqka në. Kejtë, sebep satanatët, sebep masrafit, i kimi ndalë misafir të shpijet e tonë. Edhe qka, edhe nëse dëmë me shku misafir të dikush, qka në thote, vada me cullë mës hajde se e ku shru shpijin ca kum pak kum e kum bon. E diqka kum, me si s'ma do cullë mës, po vija së ne. Krejtë të sebepi saltanatit, sebepi qalëmit, i kimi ndalë edhe misafirt, edhe i kimi lanën qka sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem. Sebepi saltanatëve. Kjo nuk banë. Për këtë shak, duhet me bëtë dogovar, marveshje. Qoftë me grujen, qoftë me rejen, qoftë me lunësë, kush do qoftë. Da e blejmë kuzhinën e shtrejta, më misafirt dhe vazhdem të bim të shpia. A nëse nuk është sofra e cila sofër akon për para tradicionale e rëmëllakt, janë hunë qketë si cilë dhe si me rahat, janë konë lugët ka 100 dinar, ka 20 dinar në bitë pazar, u ka thi, u ka prish puna madhe. Ama misafirt kanë vazhdu. Ama shtash, mund thi i bardaki me tel, bëhet kiamet të shpia. Edhe frikmi me pru misafirin shpe. Pse e kina prish kompletin edhe atë bardak me shku derin kin me blejapet. Se s'ka më këtu qasi. Këto gjona nuk banë që ne të lejojmë, që të ne prishin rejnin e misafirdhëkjeve, që të ne prishin rejnin e iftareve. Na, do të thotë, ndoshta këna duke të interesant, ama këtë janë të vërtejta, që na jemi duke i ba, jemi duke i jetu. Edhe, kretë këtë problem na e kemi, ama qka vëjmë, shujmë, atë thëjna më staqenë mi këtë mabet, këto mabetit du të mi qejtë, këto mabetit du të mi diskutu, se janë probleme tonat përpash këta. Kretë i kemi, do të pak apo ma shumë në përshpjet e tonë në këto probleme. Por puna ko është se dikush i zjedh, dikush i lenë pas zjeta. Dhe themi për në fond, sepse i kemi, do të gjonat apo sejnët të shtrejnët në shpjet e tonë, zdo me thonë se në këtë formë du të mi përzonë edhe misafirët. Po, nuk prish puna, ai cili ka zengë në ka, i cili ka pasurinë e bleje, sa do të kuzhinën e mirë, sa do të ploçkat e shtrengta, sa do të astallin e mirë, kompletin, tanjire, kojtë i qka one, krejtën e të bleje të mira, ama qka, misafirët nuk banë mi përzonë. Fundi fundit, ato janë bleje për misafirët, ato janë bleje që me nderu dhe respektu ma shumë misafirin. Ato janë bleje që me nderu misafirin, i cili është edhe misafirë Allah të zëgjelë. Edhe për këtë qka, ne duhet me vazhdu tradicionin që me thirin shpijat e tona misafir për iftar, që ata t'i ndërëj, të fillojmë me familjarët e tonë, me shoshnin tonë, me aromat e tona, dhe kështu dhe në këtë formë të përfindojmë agjerimin e muajt të Ramazanit. Allah koftë razi për sabrin dhe durimin dhe ish përbleft për sabrin që ndetet dhe zbukurut këtë mejlis. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Nëse dikush ka ndonjë pyetje, bëjë. Po, i liri. Pasani, pasani. Si me zdoj kujnën me përdojnë, kërë në restoran? Në restoran, po. Po njone, se këto kuzhinat shumë probleme kanë qenë. Njoni kishë pas bo kuzhinë shumë të strengtë, shumë të mirë, edhe vetë nga ka të zuaj.
Edhe tha, hoxha, u hub gruja. Ketë kuzhinë me. E që ka po kene ditu? I ka plas filmi. Kap spandën e kishtu në kuzhinë. Kishtu edhe spandën edhe kuzhina me nela. Se ka hub gruja. I ka plas filmi. Qaj ka da kodin në nëtë. Ja kisht gjet i lalqin e. Pa, e te kanë drejt e kanë lip ata, pse e drejt e? Pa, e kanë lip me bo buk, jo me frejt aja ate. Bërë. Falem në derit. Hajde, hajde një mangat. Të me këtej bi ujke. Po. E, po të më thonë e kom fjallë në qëllim me fjallë, zëndëm se kur që kësh dykun, po sa fjallë, po që do më apërish kuzhinë, po që atë fjallë, që atë temë që diskutohet që e këmatëm, më thonë kur që kësh i mësaferë, do më fjallë, se më pikat shkurta, kur që kësh i mësaferë, në mëneci mësaferë, po të më. Në po që kësh dykun e mi halakot këtë shpire, që atë e kom është për A më përshkoj dikun e mene si mësafir, gjo me halakatu me kje shpijen, me hasmu me baba me nona me... E vërtet është, mësafiri, këshirëm, për qatë ka oda i mësafirve i thajnë? Apo salona që i thimin e sotë? Mësafiri hinë salona dhe qatë i re. Edhe mësafiri ku ta që shka? Por puna është se, kur t'i thush mësafirit, këshirëm, kur t'u ndjësht të ka uqat fshipa të odhët pak se këtë likur është, e shtrejnë të likur. Apo, a ki qara pa të mi se te pikin e kam persiski, këtë diçka? Si të duhet misafirit ashtu? Shte misafir është e vërdet se duhet me koni vedishëm se shkon misafir. Mu vesh me teshat mirat, pasra, mu se afli që krejt. A ma ty përshon e shetë se këtë mirë sen, a ki kom të lame se dhe ma flicish te pikin e dhe e kina la, këtë diçka unë. Apo e kam shumë strejnë, pim persi e kom prun. Këtë e kisha qëllim unë. Apo misafiri i bje luga, Këtë shpia i shtremë i mbust, pëse i ra luga. Pa i ka me ba se i shtremë i mbust, edhe do të prej këtaj. A të ndodhë, qashtë? A ndodhë, normal është dikush që janë buk t'i bere luga. Ta grithë e astadhën, a i banë vaki. Por shemë, të i lutë karikën e grithë murin, pa. Edhe kishtë e i plasë filmi së t'aj është, filan boja që ka që kushtonë e këtë diqka. Me pas kujdes, saltanati, këtë e kënë e kam përqedim. Saltanati nuk banë mi ndalë misafir lëkët. Por se saltanati du të mishtu misafir lëkët. Pse bëtë saltanati që, qka mu letësu jeta? Jo mu ngarku jeta, mu bo ma problem me jetu. E saltanati të na është e bo ma problem me jetu. Ma probleme ka bo me jetu. Frikësh me prek murin se për e përni, frikësh me prek kuzhinin se për e grithi, se do më thonën, kjo është tepër më. Kjo është tepër. Frigësh, do më thonën, me shku misafir me dikan, i thotë në grojë se kja papuqët se kime migrit marmerin. A, kuptonë? Ki gajle shtaj si dhe hinë si dhe dalë. E kjo s'banë me ndohë. Që i thotë sa shku në aji do më qenë, pëshim për tullë, edhe aji misafir sa që i rria atine, edhe aji misafiri në të kamën rrëgë. A be shtaj mos pi qefit pizorit dhe trije, se i venzon me ta. Në më jemë shqipa të uve për misafirit, atër i thamë më mirë ja qeli, dhe më hajtë të dha marë, hajtë. Se më kja arë. E cakë, përsta të rea shqipën. A? E përsta të tregon për të sfinitunja. Po që shkimi i dhoti misafirit? Po nga arë, këti grisës. Po, ka dhe një, po e shoti. A ti shka, ti si thunë, gjenerata jo të si thotë, gjenerata ema? O, Jo pra që gjaj që nuk qohën, së vërë, lepëcuën, mabëtët, cine dhe mabëtët. Pa. Se le shkijtë nuk qohën, së vërë, pa. Aja barazohë të në le shkijtë, barabartë. E oni kësha me do që shkijtë nuk qohët, a më shkavi haqën të regume. A ku së qua, më s'ka hamër gjëditë. Ja, edhe shkijtë kajnë Ramazan. Kajnë shkijtë Ramazan, a më në mabëtë. Go, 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 Edhe ata nuk qohen, a mu parazohet në të atyre, të ne i përgojt atë shkiri ju përgojt. Ndë gjamë, edhe ne muslimat, edhe shkite dhe jaudit, muajmë Ramazan. Pa. Ramazan i jonë, edhe i jaudive, është që mësme ongër i shkur gjamë. Ku dalot i jonë i pit jaudive? Dalot natë se ne qohemi edhe në sifir. Jaudit nuk qohen në sifir.
Këtu ne kemi dallimin. Tek krishterët ata mojnë Ramazan me disa haje. Disa tjere i kanë halal me hongër. Plus edhe ato i kanë do Ramazan e i kanë qka kur gjomës me hongër. As me indyr, as pa indyr. Ama edhe krishterët nuk qonë sifir. Dallimi Ramazanit ton, me Ramazanin atim, bë është se ne qonë sifir, a ato nuk qonë sifir. Për qatë për nga meri sa sërëm i kam su shok të vetë, ka thonën, dallohoni prej jahudive dhe krishterëve me sifir. Dallojni Ramazanit e juve për Ramazanit atimve me sifir. Edhe i ka kalzu muslimanve në përgjithsi gjithë, që muslimant nuk banë me u përngjasu me qafira. Si ka thonë le maja për para, të shëpu bil kuthar. Me bo të shëpu me qafirat. Po ne du të mu dalu për atinve, du të mu dalu në sjele, du të mu dalu në ibadet, du të mu dalu në veshën, në mabet, në Ramazan, gjitha sent. Unë dhe tëtë jam konë, jam interesu vajki për këtë mesele edhe kam folet me disa haqëllarë në atë vjetër që nuk kam dhënë fetfa se duhet me pagujt fitra ma shtrejta as ato s'kam dhënë fetfa për qatë gjematë duhet me kalzu kë i kam marë ko i kima? Si cili kime nuk shtu pika? Në me të një me këtë ato i le të përfaqe për të sejë le të përfaqe të përfaqe në të përfaqe që e me hurmar që i dashmio që i mulla i ka që i me hurmar që i ma shme të vitë në një falë për ato në vetëvejnë gjëmatë se ka ndërë për sigurisht e ka pas me të një me në hoxëllarve të përfaqe jo, une dhe tëtë normal, disa hoxëllarve që ka në kom pak matë vetërën, ka rronë edhe i kun vetë. Kur thona, kemi dhonë fetëfa, sa e cili qeni hur, iftarë me hur, ma du të me dhonë fitra maksedëm. Ka thonë një, asë kemi dhonë fetëfa. Kjo ndoshta, do më thonë, kam betë prej gjëratave shumë matë vetëra, e është trashegu më fënë e beska në zbrezi, me zdejti gjëmote. Gjëmonë si muabet, si tradici ka vëzhë. Jo se akonën fetëfa o gjadarve në për gjamia. Ndoshta ka pos të këtuk dhe një oqë, bëm vaki. Unë se zëmë se s'ka pas, se si ku mëri kretë. Në gjëmatë që në përë që ka ndërë... Me sigurë, me sigurë. Në mundët. Mundët, su ka shku mendet e kjo. Mundët kjo, ama... A njerë që e pagun, përshemë hurë, nësë të qimë në marë mahirë, atër ka kanë vetërë të mërë. Edhe a që është të kurdu me hongë në rështimë ashtë të shtrejnë, atër si mazë rëmë në rështimë, të pagun të rëfitë. Sa i hamë në rështimë në rëmë të nëtë, dhe fitë në pasu si mazë rëmë të të nëtë. Mundët kjo me konën si një shanë, sa i cilin dë është të ka hongë për para hurë, ma konën zengeni mathë. Bamba ki kjo. A ma shtash këtë kohë nuk vlenë maja. Mundët. Që në atë vakt, a i cili ka hangër hurma, do shtë akonën dhe një agje matë, për ka hangër hurma. A ma... Në shabë të kumë, në hurma. Ta, hurma thashe, ka po. Ollë, po, hurma, për në dhejtë, në të marë duizin e punë, për para që këna po, që ka në ijet. Ramazani është bërë farz në vitin e dytë sipas Hijretit. Në vitin e dytë sipas Hijretit, dhe se Muhamedi sallallahu alajhi wasallam në muajin Shaban është bërë farz. Një muaj domethënë para muajit Ramazan që është. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka marrë 9 Ramazan. Ka pas imër dhe shëndet që të agjërojë 9 Ramazan. Para se të bëhet farz agjërimi i muajit të Ramazanit, e kanë pas farz muslimanët me agjëru ditën e Ashurës.
ditën e Ashurit se kanë pas farz namazin. Kur bëhet farz Ramazani, atëherë Ashuria jet nafile. Atëherë agjërimi i ditës së Ashurës mbetet nafile. Para kësaj do thotë agjërimi si agjërim akoni njofshëm. Kanë agjëruar unë përmendë rastësisht. Kanë agjëruar jahudit, kanë agjëruar krishterët edhe arabët të asaj kohë. Apo me kastër dhe me dinasit Ramazani, se Ramazani e kanë pas njopshim, e kanë pas ditëm, edhe kanë ditë procedurin e Ramazani, si shkon rende. Por si Islami ka ardhen, vetëm se, dhe më thonën, e ka gdhend pak këtë ibadet. E ka caktu që tjetë një muj, e ka caktu që t'hije me hanë të rej dhe t'mbaroje me hanë të rej, e ka caktu që t'ket iftar, e ka caktu që t'ket sifir, e ka caktu që mos hatë kur gjo, hiq, ama kur gjo, mes iftarit, edhe mes sifirit edhe iftarit. Edhe ka caktu që nëse dikush vetëm është i smut apo se feri ka drejt me prish. Kjo është do më thonë regullat dhe parimet në përgjithësi që ka të bënë në Ramazan. Do më thonë është bo farz në vitin e ditë si pas i gjretit. Do më 2 vjetë me si ka artë nga mesës e në Medine. Atëherë ka bo farz Ramazan. 13 vjetë në Mekë, akon për nga mera me Ramazan e se kanë pas farz. S'kanë mojtë e të arë. Si? Kër u ka bo farz dhe kanë mojt njëtë, si kur na? Njëtë. Para kësa e kanë mojtë vetëm Ashurën, një ditë në vjetë apo anë. Pa, një ditë në vjetë. A që do herë o konë një mujtë ditë është? Pisi është bo farz, dhe sot një mujtë ditë është. Pa. E ki mujtë... Tre mujtë është bajtë të sene, a? Ja, tre mujtë e kanë bo, e kanë lidhë për para në tre mujtë. Me hyrin e mujtë Recep edhe Shaban edhe Ramadan. Që përqat i kanë thonë kemi hinë tre mujtë. Që do thonë tre mujtë e cërë dhe tëtë janë mujtë të mdhaja edhe kanë në vetë e fazilejtë të mdhaja. Që përqat do më thonë unë e përmenda me një hudbe se muslimoni i kanë thonë për para edhe ulemaj i kanë përmenda. I kanë thonë tre mujtë pse? Pse në mujtë në Recep muslimoni e gjunë farë. Do më thonë janë nisa zërlëkit për çka? Në mujnë Shaban e agjun ujin, e vadit. Në mujnë Ramazan e kohë. E na qka ndodhën, ne ketë në Ramazan e gjun farën e ujnë me dhe dhe me kohë. Ne moshe? Ka rënd ajo. Pereqetin për takor ka rënd, ka procedur. Për që ati kanë thonë tre mujtë që kanë nisë me e bo azërlëkin për Ramazan. Edhe për çfarë domethën ka disa muslimanë që kanë probleme me Ramazanin? Se hazërlëk s'kan bon. Ai as se ka mirë, as se ka vadit, a do ta korë, se në korë. Ai brenda natës prej kunoç në bon do zonë. Ka rend të thotë procedurë ka. Edhe Ramazani do thotë, për çfarë kanë thonë 3 muaj se duhet me nis me bo hazërlëkin për Ramazan. Për Ramazan, për çfarë ulemoja edhe xhallar të vjetë i kanë mësuar xhamatin domethënë për 3 muajshin. Edhe rastisht ne kemi mojt derë se këtu edhe në hitë bërë në kam mojt për mujnë në Recep, kemi mojt hitë bërë për mujnë Shaban, kemi mojt hitë bërë për mujnë e Ramazan. Që mi i di këto si procedura. Shtajtë kamenar, mujnjer mujnë Sheval, që janë 6 ditë Ramazan, mujnjer mas Ramazan, për cilët edhe për ato kemi me folë me izin në vatë. Që gjematit ta din faziletin e gjdo mujtë. Dhe tjetra qka është me rëndësi që muslimat të imësojnë mujtë, mujtë musliman që të imësojnë. Këtë do me thonë, ne, i thëjna ne i në mujnë Ramazan, këtë thotë një i në mujnë kërik. I në mujnë juni, këtë i që këtë thotë. Ja, ne imi mujnë Ramazan. Së pakun Ramazan, të imi mujnë Ramazan. A i në avguste, a ke kërike, a gushti, si dushtuj, ne imi në Ramazan. Edhe mujnë Ramazan, në varët si pas honës, dë njerë është 29 ditë, dë njerë është 30 ditë. Ja 29 ditë a 30 ditë. Muj Ramazani ka, dhe më thonë, ditë termina 29 apo 30 në varët të hona. Këtë dhe më thonë, këshirët si pas honës. Por ne muslimat, dhe më thonë, cëllët kemi takvimit dhe imsakije, i bomi, dhe më thonë, kemi parasysh regullë dhe tërtibin e takvimit dhe imsakijeve. Që dhe më thonë, kemi kujdes që të mas bëjmë këtë shkuptime dhe përqarën e për muslimat. Në ka për në fitër, ka se i përmendur dhe imsakijeve, dhe si përmendur dhe imsakijeve, dhe si përmendur Më zonë, e shofëm se regulli në mazëri në sakët e riftarë. Si është puna me këtë salam që e bëm tash në e një zonë 20 minuta pasi në sakët, vetëm se shifës e veç edhe në sakë është shumë herë i taktumë në vazë të asaj se se duke që e levete e rinatë. Kjo u diskutumë të me thonë në hudë bërë në parë, gjumës, në gjemë në që e parë në mazë të gjumës, të edhe për në dyke të në mazë i sabatë të zonë, në varë
Aí, de la hoje, a França é um trabalhador que se quer ver para não as nove. E ele entrou até lá para não ter de uma outra palavra. Para não as salvar. Escala, me dando a lua, ela me dando-se a dor, me dormir, tudo dentro de Kirti, escala assim, que eu te achei com o bichão. E não é para ter, não vão, pode a longe de um cobre, sabe? Se não é, não é para ver, sabe? Um cobre, um cobre, um cobre, um cobre, se a alta chega a contar o vinho, eu não aviso a diminuição, mas se não se alta, é o próprio muito bem. Është diskutu kjo? Jo. Në ledhën të sënë kemi konë kretë hoxalar tërtë të mëftinia e shkupit, kjo si temë ka qelë, është diskutu. Në ato vasë një halë në medinë, nëse me neke se kemi falë sa bëhën bashkë. Edhe zbanë me falë. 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 Nëse distanca shumë e madhë për të dhejetë. Nëse Maria. Dhe zatë, në ledhën të sënë është bon, të muftinje e shkupit, është diskutu kjo temë, është qëllë si temë, është zonë si, si propozime, si varejtë e sen. Kam petë që do të thotë kjo që vitin e arqo, do të thotë diskutohet si temë edhe me thirë ekspertë të cilët kanë më kujdesë dhe nënë që ta shofin se a është qështu, a nuk është qështu. E dyta, kjo si meselë është dhe më thëmë meselë e gjonë, e cila do të thotë ko hapsit për mendim ndryshe. Për ka hapsir për mendim ndryshe dhe tëtë në mënyrë individuale, në mënyrë kolektive qëjtë problem. Pse po thamë? Se hadithin të cilën, hadith është i vërtet, kër i kam prysë sahabion i cilë, me cilën sahabi, ka hangër syfir për nga meri sallam me atë. Edhe a i thotë, hangërëm syfir me për nga meri sallam, edhe shkume dhe e thanëm sabahin. Edhe thotë sahabion, thotë kem bejnë huma, sapat aradak mes sifirit për nga mejtë sëna edhe falën se namazë të sabajt sahabi ka thënë khamsune aja tha dalimi mes sifirit ton edhe falën se sabajt ka qenë 50 ajete ledzimi i 50 ajeteve tha dalimi mes sabajt ton edhe sifirit ton akon 50 ajete edhe thot sahabi ju tjetër që transmiton falën namazët të sabajt së teki kër e falëshmi sabajt me për nga mejtë sëna kur dilshmi mas farzit, nuk e shifshmi një një tjetëri. Nga teri i madhë që ishtë. Së parer kjo është meselë, dhe më dhëmë diskutabile, që do tëtë nuk është meselë e cida i avlen që do tëtë me shtin shive gjematin për falen e namazët e sabat. E dyta. Tjetra është që muslimanve ju mbetën dy meselë, do tëtë dy vendime e para, t'i bohen t'abi imamit, t'vin t'a falin me gjemat sabahën, t'a falin në vaktin ku thiret e zonën. Êshtë e udhësë që imamat të kemë parasysh, që s'paku një 15 minut të topin e radhëk për t'u bohë hazër mas e zonën dheri një kamet. Që musliman dhe të marin abdes, t'i falin sënet, edhe një kohë me një falë mënire mi hikë, sa do kërdo pak shivës. Që do më dhënë e zonën me thirë 20 minut apo gjimësate masim sakit, që milionja 15 minut aradhëk mes e zonët edhe i kametit, që mos këtë kapsir për kërë një farëshive. Por dikuj që nuk i përqen kjo, dikuj që ti ka mendim ndryshe, jepse nuk i përqen për i natë, ka mendim ndryshe, ka drejt që me falë sa bajin vetë. Ka drejt që me falë sa bajin vetë, atë drejt ku kusin janë dalë. Pse, valla e thëtu në që shive të kjo mesele, kam qef me farë sa bajin vetë, bërë me ki drejtën tonë. Ama që ka ndodhë? Nuk banë me ardhë në gjami edhe me shkaktu problem në safë. Apo nuk banë me ardhë në gjami që ketë mu fare ki me nejtë ullëtë. Kjo nuk banë. Kjo nuk banë se prish unitetin e muslimanve. Prish rendin dhe tertibin e namazit. Kjo nuk banë me ndodhë. E drejta jotë është me mendu në dryshe. Pse? Pse me një farë mënyre e dhe cikim argument fetarë. Kitë drejt me mendu ndryshe, natyrisht, kërë e ban ketë me argumente fetare me dhe me studim. Për që të bëj përmendi ketë, sa i cilë dhe thotë se nuk ka hinë sifiri, apo, kjo namaz është namaz i natës, ne i themi, e para, duhesh me na pru argument, nga njerës e ekspertë se kjo nuk është kështu, që na do me thonë me të lonë me mendu ti ndryshe, apo ti vetë dush me kohën ekspert i cili e din në vizin e honës, në vizin e yjeve, në hyrjen e kohës, hyrjen e kohës e sabat të vërtet, el fejrë el kedhër, el kedhër el fejrë el sadik, që i kam përmenë. Sabahin i rejshëm, sabahin i vërtet. Ta di se via vertikale që është në qelë, është fejrë el kedhër, e kuqe që është dhe më thonë, dhe via horizontale që delë në qelë, është fejrë el sadik.
A i cili din mi bo këtë dalime, atër i themi po. Ti ki drejt me mendu ndryshe. A i cili do të të folë, vetëm se a merë mendja së është ashtu, ki ka problem. Nuk është i realt në konkurencë, nuk është i realt në mendimi ndryshe. Edhe pse çdo kush ka të drejtë me mendun këtë meselë ndryshe. Dhe ai cili ka shibe të kjo meselë dhe nuk i fle zemra, e drejta atijo që me falë sa bajnë, shpinë e vetë, se kërkusin janë dale. As hoxha, as imami, as hatibi, unë kujmë me ndalë dikujt më falë në shpinë vetë. S'kam drejtë. Dikujt se falë heqë edhe së një thënë atë që falë. E jo ma i cili e falë gjimësate pak ma vonë, apo njëzë minuta ma vonë sëne. E drejta ati është. Ama çka duhet pas parasysh unitetin e muslimanëve. Allah'a şükür.